po ndërkoh kurti ti kanë kurtuar të tjera deklarata kur ka qenë në opozitë, të tjera deklarata që sot është flasim për qeveri. Flasim për qeverisjen. Kur ishte në opozitë, unë kam qenë një nga kundërshtarët e Albin Kurtit. Të pakën flasim për çështjen e urës. Kam qenë një nga kundërshtarët e zotit Kurti dhe e kam kritikuar ashpër pse ai nuk njifte institucionet dhe simbolet e shtetit Kosovës. Por në qeverisjen e ti, Kurti ka dëshmuar më mirë se ata që luftuan për çlirimin e Kosovës se i përmbahet strikt me korreksi mbrojtjes së institucioneve, mbrojtjes së simboleve, mbrojtjes së integritetit territorial të Kosovës e kështu me radhë. Prandaj edhe them është problemi dhe kozgjatja shtrihet tek qeverisja. Opozita është tjetër, qeverisja është tjetër. Zoti Kurti i ka qëndruar pikpamjeve të tij në qeverisje, flas. Sipas programit të qeverisjes, premtimeve elektorale dhe kështu me radhë. Duke qenë i tillë, është i lezueshëm. Ndërsa ka politikanë në Kosovë, në rajon sa të duash, të cilët sot janë miq të perëndimit, nëse për një interes të tyre personal, për të mbrojtur privilegjet e tyre, ose për të ruajtur një lloj prestigji artificial, devijojnë nga ajo çfarë kanë premtuar. Këtu e shoh edhe dallimin midis diplomatëve për shembull, që mbajnë qëndrime të ashpra deri diku dhe shpeshherë ndaj zotit Kurti, me qëndrimin e generalëve dhe të shefave të shërbimeve sekrete. Diplomatët janë bërë të pabesueshëm për politikanët serioz, flas. Janë bërë të pabesueshëm sepse premtojnë dhe nuk mbajnë premtime. Premtojnë për të kaluar një situatë dhe mbasi kalon situata harrojnë çfarë kanë premtuar. Shefat e shërbimeve sekrete si Ulian Burns apo generalet e ushtrive janë vetë vendimmarrësit. Vështirë se dalin nga fjala. Dhe nuk dalin nga fjala. Diplomatët nuk janë vendimmarrësit. Premtojnë, po vendimmarrës është Departamenti i Shtetit, nuk është ambasadori. Në këtë kuptim, është një marrëdhënie vështirë me diplomatët, edhe për shkak të mosbesimit që vetë diplomatët e kanë nxitë tek partneret e tyre, sidomos në Kosovë, dhe sidomos të ata njerëz të cilët nuk janë të kapë peng, nuk janë të korruptuar, si që është zoti Kurti, dhe të ata lider të cilët i shërbejnë me vullnet, edhe me gabime natyrisht, interesit të tyre nacional, e shtetror. Jo, se zoti Kurti i ka shmangur, sepse ka thirrur edhe ambasador të vendeve të Quintit, apo edhe diplomatë të tjerë në zyrën e ti, edhe sa i takon çështjes së urës së Ibrit, edhe pse veshi është rrequr jo pak. Por ka zgjedhur të paktën siç ndodhi këtë javë që të takohet vetëm me drejtues dhe lider, siç ishte zonja Harris, presidenti Macron, duket sikur Albin Kurti është vënë në lëvizje, pavarësisht se ndoshta ishte koincidenc fakti që ftesa për të qenë pjesë e Konventës së Demokratëve erdhi në këtë javë dhe mes diskutimeve për çështjen e Ibrit, apo ishin thjesht të takime pjesë e agjendës. Jo, unë mendoj që takimi me zotin Macron ka qenë i planifikuar dhe i mirë menduar. Për arsye se Franca është problemi themelor dhe pengesa kryesore e hapjes së urës. Franca natyrisht dëshiron të ruaj një lloj prestigji, sepse është ajo autore e mbylljes së urës, kfori francez është ai që vendosi trupat e veta tek ura dhe nuk lejoi shqiptarët të shkojnë as në shtëpitë e tyre në Mitrovicën e Veriut dhe në veri të Kosovës. Madje më fillën bas kësaj, bas pak kohë, bas disa muajsh, rojat e urës vranë shumë shqiptarë, e spastruan etnikisht të paktën 14.000 shqiptarë nga Veriu në mbikëqyrjen e këforit francez, dhe qëllimi ishte që Veriu i Kosovës të spastrojë nga elementi shqiptarë të përgatitej terreni që Veriu i Kosovës të bashkangjitej Serbisë. Në këtë politik, Franca natyrisht mund të ketë heqë dorë nga qëllimi i fundit, por nuk ka heqë dorë nga mbrojtja e prestigjit vetë. Dhe më thanë për të mos rënë nën kritikën, nën breshërin e kritikave për qëndrimet që ajo ka mbajtur që në 12 qershor të vitit 1999 e deri më sot. Pikrisht për të arsye, Franca dhe Macron janë kundër hapjes urës dhe 5 vendet e Quintit veprojnë në përmjet konsensusit. Përpasoj edhe 4 vendet e tjera, ose i bëhen agresive që Kurti të tërhiqet, sepse nuk mundet të detyrojnë Francën të tërhiqet, ose mbaj një loj qëndrimi indiferent, ose në prapasken, nëzisin hapje në urës,
siç është Britania e Madhe, por në publik nuk shprehen nëse janë apo nuk janë për hapjen e urës. Ju e shihni si një çështje të ngritur artificialisht nga ana e zonës Kurti? Për mua është çështje e konfliktit brenda pesë vendeve të Kuintit. Edhe për integrimin bashkimin evropian, Kosovën e mban pengë mungesa e konsensusit të vendeve europiane. E njëjta gjë ndodh me vendet e Kuintit. Urën e mban peng mungesa e konsensusit të këtyre 5 vendeve. Siç mbajti peng çështjen e dinarit, siç mbajt peng të gjitha çështjet e deri më sotme. Prandaj ne nuk duhet ta kërkojmë as te zoti Kurti, nuk duhet ta kërkojmë madje as te Serbia, se Serbia atë punë ka. Domethënë ne e dimë se ajo nuk heq dorë nga përpjekjet dhe synimet e veta, ka bërë vend tek miq dhe disa aleat të saj, siç është në rastin konkret Franca, dhe ka ndikuar që Franca gradualisht të shndrohet në një mburoj më shumë për Serbinë se sa për Kosovën. Fatkeqësisht kështu ka qenë në histori, kështu është edhe sot, por është një lajm i mirë fakti që Franca është një nga 2-3 shtetet njohëse më të para të shtetësisë Kosovës. Por ndërsa ne nuk dim asnjë detaj nga kjo darkë solemne mes Kurtit dhe presidentit francez Macron, dim që zyrtarisht Macron zhvendoset në Beograd dhe një vizitë zyrtare dy ditore javën e ardhshme me ftesë të presidentit Vučić. Besoj që zoti Macron ka patur nevojë edhe të identifikojë disa problematika dhe qëndrime të tija në raport me Kurtin me qëllim që të pozicionohet në bisedimet që do të zhvillohen në Beograd. Se natyrisht ai nuk mund të shkojë të flasë në Beograd me autoritetin e presidentit Francës dhe të mos ketë një lloj mendimi të përbashkët midis palëve në konflikt që ekzistojnë tashmë midis Kosovës dhe Serbisë. Mendoni se ka presion edhe ndaj Kurtit edhe ndaj Vučićit, edhe pse ndoshta si fundi do t'i leverdiste që edhe kjo çështje ajo e hapjes së urës së Ibrit të diskutohet në Bruksel? Se jo than edhe për dinarin, por dinari vazhdon të diskutohet në Bruksel. Jo than për asociacionin, marrëveshjen, aneksin e Ohrit, por vazhdojnë të diskutohen në Bruksel. Unë besoj që nëse diskutohet në Bruksel çështja e urës, do të diskutohet me ekspert teknik. Jo në nivel Kurti Vučić. Absolutisht jo. Sepse nëse do diskutohet në nivel Kurti Vučić, atëherë çështja do të jetë politike dhe ura do të trajtohet si një element politik në marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë, një element politik pjesës cilës është edhe Serbia. Në mënyrë kategorike, Kurti do të evitojë që Serbia të bëhet pal politike në zgjidhjen e problemeve të brendshme të Kosovës. Por mund të ketë presion nga ana e presidentit Macron të paktën për rikthim në dialog? Rikthim në dialog për çështjet të cilat tashmë janë të njohura,